Jo, do flej, tash i dy. Così stronzo, tipo dei fetish. Non ho detto infatti se ho avuto qualcosa da dire. Oppure ho fatto scherzi, cioè, ma siamo stati sempre in Alba nuk pa arrin kurse se të bindet e as të qetësohet nga psikologu. Bile edhe psikologun e ka bërë pishman sepse e ka zgjedhur profesionin e tij. Dhe sipas mendimit tim, ky person nuk meriton as pak të quhet vip banor, por vip arroganca, e cila gjatë gjithë kohës krijon skema dramatike. Kundërshton kamerat, dhunë verbale kundër produksionit, dhunë fizike kundër banorëve gjatë gjithë javës. Ndryshe Alba shkollën e mesme e ka të kryer në përputhen, studimet i ka kryer në ferma VIP dhe mendoj se ky produkt është i Ulsa Muhametit, e cila nuk një limite dhe të gjithë njohim karakterin e saj. Dhe mendoj që ka qenë tepër të ftohet pra në këtë kast siç është Big Brother. Dhe nëse vazhdon e qëndron në shtëpi, besoni dhe ju sugjeroj që t'i largoni fëmijët dhe mos ta shikoni këtë emision në prezencë të familjes, sepse skenat e tilla nuk janë të preferueshme të shikohen. Pra, i keni parë të gjithë edhe nuk po kam dëshirë që t'i përmend. Pra, me siguri e kuptoni se për çka kam fjalën.